elhamdulillah pi Allahit, ka dorë Zoti, çka nuk është, thatë poshtë, po më duket, nuk është e mjaftu. Nuk është e mjaftueshme, po e kënaqshme që shumë një fjalë thatë, po e harrova. Ndoshta t'ju them edhe këtë namaz, kur ke fjalët e nxënësve, kur ju folsha për shahadetin, domethënë në gjuhën shqipe, thosha, se e kisha marrë për babës, për hoxhallar të Shqipërisë, me gjuhë e flas, me zemër e besoj se shumë zotra nuk ka, veç një zot i gjithësisë është, dhe Muhamedi a.s. është njeriu dhe pejgamberi i Zotit. Në gjuhën shqipe ushtoj ke xhamia kur e thoshim gjithë së bashku. Hajde shkaknojmë recatin e parë kur të lidhemi, subhanakallahumma wa bihamdike. Hajde shqip. I lartë madhruar je vetëm ti o Zoti im, dhe lavdërimi të takon vetëm ty. I lartë është emri yt. Madhria jote është shumë e madhe. Nuk ka zot tjetër post teje. Kjo kënaqësia më e madhe, namaz. Po dalim mu fal, ku orientohem ka kiblja, ku e recitojmë subhanekan, Fatihatul Kitab. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimet Zotit të gjithësisë, cili Zot? Ai Zot që e krije këtë kozmos, këtë vasion që e shohim e nuk e shohim na, që janë zbuluar, do të zbulohen ende trupa qiellor. Çatë Zot, çati Zoti kemi drejtu. Ar-Rahman ar-Rahim, i gjithë mëshirë plot. Përshon Zotin. Ku Zoti? Çka po bën Zoti që spionimon vëllezërin në Gazë? Zoti neve na ka qiujtim këtë botë, na me qenë prej të mirëve, për udhëhecave. Jo prej atyre që bojnë zullum, që bojnë shkatërime. Baca Abdullah, të falëndru për kohën që ndave me neve. Allah i shpërblet. Amin dhe juve.